Presidenti i Kroacisë Zoran Milanović deklaron se pretendimet e presidentit serb Aleksandar Vučić për një aleancë ushtarake të Kroacisë me Shqipërinë dhe Kosovën kundër Serbisë do të ishin komike, po të mos ishin shqetësuese. Milanović i bëri komentet gjatë një ceremonie me rastin e ditës së forcave të armatosura të Kroacisë, duke ju referuar deklaratës së bashkëpunimit në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes që ministri kroat i mbrojtjes Ivan Anušić nënshkroi vitin e kaluar me Shqipërinë dhe Kosovën. Pas nënshkrimit të këtij dokumenti, presidenti serb Aleksandar Vučić akuzoi Zagrebin se po krijon një aleancë ushtarake me Tiranën dhe Prishtinën kundër Beogradit. Presidenti i vendit ton fqinj nuk po hiq dorë nga friksimi i qytetarëve të tij me histori për një sulm të Kroacisë dhe shqiptarëve ndaj Serbisë. Kjo do të ishte komike, po të mos ishte kaq e pa kuptim dhe shqetësuese, deklaroi Milanović. Presidenti i kroat tha se deklarata të tilla kur vijnë nga kreu i një shteti bëjnë që qytetarët të pyesin nëse ka ndonjë të vërtet pas tyre. E di që është poshtëruese të detyrohesh vazhdimisht të japësh shpjegime dhe justifikime për këtë çështje, por po flas për hir të qytetarëve tanë, pjesërisht edhe për hir të serbëve, që të kuptojnë se sa i kot është ky pretendim, u shpreh ai. Milanović komentoi gjithashtu deklaratat e disa zyrtarëve të lartë të vendeve baltike, të cilët sipas tij kanë bërë thirrje për sulme ndaj rajonit rus të Leningradit. Ai nuk përmendi emra konkret, por i cilësoi këto deklarata si të pavlera. Duke folur për NATO-n, presidenti kroat theksoi se Kroacia mbetet e përkushtuar ndaj detyrimeve të aleancës. Sipas nenit 5 të Traktatit të Atlantikut të Veriut që parashikon mbrojtjen kolektive të vendeve anëtare në rast sulmi.